Mirë, ndryshojmë temën e informacioneve tona, shkojmë me lidhjet drejt për drejta me kolegët tanë, njëkohësisht me Keti Banushin dhe me kolegun Sokol Dema. Përshëndetje Keti, përshëndetje Sokol. Atëherë Keti, prokuroria kërkoi arrest me burg për Altin Çokun me akuzën e shkaktimit vetvrasjes së 27 vjeçares Sibela Abedini. Çfarë ka vendosur gjykata sot? Ok, Keti, edhe njerë, sepse nuk na vjen audio, pun se kontash, do të rilidhemi sërish me ndim në gjithë. Shkojmë të kolegu Sokol Dema. Atër, Sokol është arrestuar në Turqi, Ibrahim Lici, i shpalu në kërkim nga Interpol për çfar akuzohet ai dhe a ka lisu procedurat e ekstradimit. Po, Nertil, përshëndetje, në fakt tashmë prej kohësh i shpallur në kërkim, duket se më në fund është arritur të lokalizohet një prej personazheve më të kërkuar pra të viteve të fundit. Bëhet fjalë për Ibrahim Licin, i cili akuzohet në mënyrë të drejtpërdrejtë për një vrasje pra të ndodhur vite më herët, më konkretisht Endri Mustafës, por tashmë prej kohësh ishte lokalizuar ose më saktë dijej që ndodhej në Turqi, por nuk ishte lokalizuar në mënyrë të plotë. Mesa duket ka patur disa informacione të cilat kanë ardhur në drejtim të policisë së Shkodrës, e cila përmes praktikave të saj e ka ndjekur në Stamboll për të gjetur një lokalizim të plot të tij, është identifikuar banesa ku qëndronte dhe më pas janë njoftuar autoritetet turke, të cilat duke patur kështu një lokalitet të përcaktuar mirë nga policia shqiptare, kanë arritur që të bëjnë të mundur gjetjen e tij dhe më pas arrestimin me synim ekstradimin e tij në drejtim të Tiranës. Sigurisht, do të ketë një periudhë të caktuar kohore e cila do të jetë në dispozicion të gjykatave atje për të dhënë një version përfundimtar nëse ky fundi do të ekstradohet në Tiranë apo jo, edhe pse në fakt duket se ka një shpresë jo të vogël nga ana autoriteteve tona, duke patur parasysh edhe bashkëpunimin edhe më herët pra me autoritetet turke në operacionet e ngjashme. Nga ana tjetër, sigurisht që në lidhje me arrestimin e tij në Stamboll, të cili bëhet me dije nga burimet tona se është bërë pikërisht në këtë qytet, ka patur edhe reagim të familjarëve, të cilët kanë pretenduar se nëse ai do të ekstradohet në drejtim të Tiranës, mund të rrezikohet edhe jeta, ndërsa hedhin poshtë tezën që bëhet publike nga ana policisë së shtetit, duke pretenduar se ai është vetë dorëzuar tre ditë më parë dhe se ka kërkuar azil në shtetin turk. Gjithsesi, policia dhe burime pranë kësaj të fundit bëjnë me dije se nuk ka patur një vetë dorëzim të këtij fundit, por është lokalizuar nga ana e policisë shqiptare dhe më pas sigurisht edhe arrestimi përmes autoriteteve turke. Sigurisht, nëse gjithmonë vetë Ibrahim Lici do të kërkojë apo jo azil politik në Turqi me pretendimet se rrezikohet të jetë, pritet të shihet në vijim dhe për të parë nëse do ta përdor këtë kartë duke pretenduar se mund të rrezikohet jeta nga antarë të fisit të bajrave, ku sigurisht kanë qenë edhe konfliktet më herët me grupin në fjalë. Ka qenë policia shqiptare, agentë të tanë, cilit e kanë lokalizuar dhe në pas është kryer operacioni nga homologët turk? Në fakt, po, me sa duket, ka patur informacione nga ana e policisë së Shkodrës për lokalizimin e tij. Sipas burimeve pranë policisë, bëhet me dije se është mbajtur në vëzhgim për disa kohë nga agjent shqiptar në Stamboll, të cilët më pas, pasi janë bindur për lokalizimin e tij të plotë dhe të vendbanimeve dhe të qëndrimeve atje, janë njoftuar sigurisht autoritetet turke për të bërë të mundur ekzekutimin edhe të arrestimit të tij. Gjë që me sa duket është kryer me sukses. Burimet policisë bëjnë me dije se nuk i janë gjetur sendet e jashtëligjshme gjatë momenteve të arrestimit dhe tashmë sigurisht do të vijohen me procedurat e tjera për të patur pra një rezultat të plotë të ekstradimit në drejtim të Tiranës. Në vijim pritet të ketë një vendim të gjykatave atje për sa i përket kërkesës së autoriteteve shqiptare, të cilat sigurisht brenda pak ditëve do të bëjnë gati dokumentacionet e plota për sa i përket provave dhe akuzat që kanë në drejtim të tij për vrasjen të Endri Mustafis disa vite më herët. Faleminderit Sokol Dema për gjitha këto informacione që na përcollën në këtë lidhje të drejtë për drejtë.